Kjo është Shqipëria. Epiqendër e shumë civilizimeve të lashta dhe arenë e shumë luftrave për ekzistencën e shqiptarëve. Në këtë tokë janë zhvilluar betejat të lavdishme të gjergj kastriotit kundër hordhive osmane. Me bjeshkët e saj epike detin e pandotur, tokë të bukur dhe dillë sa të duash. Shqipëria është qendër civilizimit dhe kulturës botërore në përshekuj me radhë. Qyteti antik i Butrintit pasqyron shumë bukur diversitetin e Shqipërisë, edhe pse e sunduar nga grekët e lashtë, perandoria romake, Venediku, Bizanti, Slavet dhe perandoria osmane. Përkundër këtij fakti qëndron akoma në themelet e saj dhe vazhdon edhe sot të jetë qendër e kulturës dhe civilizimit në botë. Teatri i Butrintit, ndërtuar në shekullin e 3 para Krishtit, është pjesë e UNESCO-s dhe me shekuj me radhë ka qenë një kuqir i teatrave botërore. Kjo traditë vazhdon edhe sot, edhe pse kanë kaluar më shumë se 2000 vite. Shumë aktorë teatral nga teatrot e ndryshme botërore kanë luajtur në këtë skenë magjike në qiellin e hapur. Sarand, qyteti jugor i Shqipërisë, gjendet në detin jonë, përballë ishullit të Korfuzit dhe ka 300 ditë diellë në vit. Gjatë sundimit Benedikas ka marrë emrin Santa Quaranta, që do të thot 40 shenjëtorët. Nga kjo tokë e shenjë, kanë emigruar shumë njerëz në periudha të ndryshme kohore, në vende të ndryshme të botës. Por, disa prej bijve të kësaj toke kanë vendosur të kthehen në tokën dhe vendimin e vet. Njëri nga shumë të kthyerit në vendimin e vet është protagonisti i filmit ton Kastrioti. Kastrioti u kthye nga Gjermania pas 15 vitesh në emigracion dhe me familjen e tij mblodhën forcat dhe hapën restorantin Centrali në qytetin e bukur të Sarandës. Kishte dalë një tabele për të shitur se kërkonim një lokal të tillë për të bërë, për të ardhur fëmia në Shqipëri për të bërë një lokal. Quna të ikën në Gjermani. Një mund e plaka ngellim këtu në shpi, e kur arrita vajta në Sarandë, godita që ishte shitje kjo lokal dhe mora me gjithë plakën këtë lokal, edhe e ndërtuam mbrapa, erdhën edhe djenë pasaj që e ndërtuam, edhe tani e vumë në funksionim për ushqim special në Sarandë. Mendosa të shkoj në Sarandë dhe të takoj përsëri Kastriotin për të biseduar me të. Hello, sir. Welcome in Saranda. Hi. Pas një udhëtimi shumë të gjatë në Evropë, kthimi në tokën tonë me Ladin, me vllajin tim që kemi bërë një karrierë shumë të pasur në Gjermani, filluam të rindërtojmë një restorant këtu në Shqipëri që është një restorant shumë cilësor me produkte bio dhe e ndihmon shumë turizmin shqiptar. Është pasioni që neve dhe endra që neve duhet ta kryejmë, ta bëjmë realitet këtë karrierë këtu në Shqipëri. Besoj se edhe kolegët tanë që merren me turizëm i u them që të kthehen në Shqipëri dhe të bëjnë këtë rrugë që ne po ndjekim, që të zhvillohet turizmi shqiptar. Pasioni për kuzhinën e kam të trashëguar nga gjyshja, nga gjysh Fatimeja. Ajo ishte një kuzhinjere që gatuante në mënyrë shumë të thjeshtë dhe fantastike produktet bio të regionit. Të ati regioni ku unë jam lindur dhe jam rritur. Dhe kështu e kreva një zanat në Gjermani dhe tash jam ai që jam. Një kuzhinjer i suksesit.
ne këtu përdorim vetëm produkte bio, çdo gjë këtu është e freskët, e marrim ditore, punojmë me mishra dhe me peshqit i kemi të tradicion, përpara, deri në Himar, dhe mishrat i kemi këtu të zonës tonë të Mali. Këtu të përmetit i marrim nga shqiptarët në zonat malore. Ja, këto janë 1.010, në të trinë. Dhe filluam udhëtimin ton bashkë në përket natyrë të bukur. Ne këtu jemi në Saran, Albanien, në Shqipëri, dhe po shkojmë në zonën e fshatit Livadhjas. Është një zonë gjysmë malore, është terreni pak kodrinor, klima është shumë e mirë dhe do vemi në fshatin Pandalimon. Kemi një takim me një zotri që e ka emrin Çarçan, ai merret vetëm me produkte bio dhe jeton krejt natyral. Është shumë njeriu thjesht. Kjo rruga këtu të qënë në Qafbot, Konispol, Qafbot, pasaj është kufiri me Greqin. Është Tigumenica, vend industrial dhe porti më i madh i kësaj zone. Tu erdhëm tani, jemi në fshatin Livadhja. Në një kafeteri në fshatin Livadhja, na priste Çarçani me padullin. Të shikoni të tërë fshatin. Ka është pak e amortizuar? Pa, jo, mirë, ndrequri, qka, mirë. Me makinën tuaj vete, pa problem me gjipin, shumë mirë. Ma thot që mu se haure. Ikim dani, dalim lartë. Po. Si të këni qefin juve, vemi, kalojme atje të shikojme ato. Do bizetojme me një shokë këtu më lartë, që për bakëtin këtu të marim, se ka godja bakëtia. Thojnë, urtimi si jetë befasi, edhe kjo urtimi jonë nuk dalon nga kjo regullë e hartë. A tje do një? Këtu të një fëtjetë. Këtu futemi për fshatin Pandalemon, është një rrugë jo asfaltuar. Çarçani na tregoi për një blegtor i cili jeton keqësisht bio dhe merret me blegturi ekologjike. Dhe ne ishim të detyruar të takojmë këtë njeri i cili vazhdon të jeton dhe punon në këtë ambient të pastër ekologjik. Rrugës për në fshat ishte vetëm vetura jonë, ajo që prishte qetësinë e banorëve të saj në këtë natyrë të virgjër. Jam Bedash Bega në Golëm i Gjirokastrës. Banoj këtu me shtëpi dhe jam me blektori këtu. Kam dele. Sa pak dhjetë jem këtu.
Ndryshimi është që po ta shikosh ti vendveshën se si ka ndryshuar koha, në ajo koha që ishin në njërë kohë kur ishin në vegjël fëmijë, në bandë anti, që ka filluar jo me qeska, jo me këto, që ngroja globale ka ndryshuar natyrën, është e vërtet automatikisht, ne nuk e kuptojmë, se qa po bëjmë. Pasurjat këto janë, mungesa e rreshjeve, mungesa e njërës tjetërës, mungesa e borës, kur s'pje borë maleve, të animale tona do ishin me borë. Në fshatë tim që jam unë, deri në prill, kishte borë male. Kile shkrin të borë edhe poshtë kishte lule, kishte manushake, dite, kishte në borë. Po, edhe puna e kafshëve, tegra, është bërë pak më... Tre shdukjes janë të gjitha. Tre shdukjes janë. Shumë specie, jo vetë. Si janë ato, që ishën ato para që ishën, si janë të gjitha? Por e vinte prilli, vinte dalë andyshja, thoshe ti mbusheshin komplet. Që ati tona me zosh, me... S'kemi t'i gjua gjyqe në kova. Shtu, he? Ja, ra dhe telefoni, se hevi... Dikur nuk ishim neve telefona gjera na, bide na linde papur, kurdoni. Na flishte andeka poshtë, na flishte me zë. Vjetë të rriste baba, joo, kastriot! Por e s'ili lopët poshtë, s'ili dene, s'ili dhirë, poshtë. Hajde, këtu shpejtë. Po e internet, thët aji. Tari janë futët gjithë një internet edhe... Po shiko, po mashallah, pasi ti paske edhe... Shih ka poshi që janë nga bo... Bukurie Zotit. Paske edhe pulla, ua. Pulla, ua. Për vatha. Të gjitha mërë, po. Ha? Të gjitha mërë. Po ti ha vezën, ha produktin ten. Neve... Usavi këtu në sambas e s'lo në fshat, atje kam shtëpinë, vete atje. Shikoj vene në rota, e kishte para. E pinë, ndaj e ka zërin birbila. Edhe në vaj u liri, se ke vaj në u liri këtu. Ashtë e kam të pari, në një sangrije me shti. Qik njallët, po e pinë njallët koqimare e tivu. Koqimare? Po ku? Ka koqimare këti? Jo, e blenë shtetë, lartë, ku jam u. E bëna i... A bosh i lartë. A bosh i lartë atje. Po u kam që parqeq i kam sa nga ti mu. Ah, po di u kërë kërë më në nëjë. Oh, i lasë. E nëzirë, në vasë të dë në pjeshë aty se ajo karike e shqipë se... Në da jetë të biron, në jetë të biron. E, të mira, të mira, të që kemi. Zile. Zile, si kam këtu, o që në... Ja, ma kërë ke zile, në. Po s'ka t'u në kërka t'u vëllë. Po s'ka t'ja të mborë t'ja në deleve? Të më dhati kam shpi. Lele ato t'u në. Bo. Qate ato. Do t'a provojmë kosin. Una do haj pari, suksese. Edhe t'u bëftë mirë. Paq mbarësi. Edhe sa më shumë prodhim. Gjithë të mirat kini dhe ju. A beth minje. Gjak e dhja. Gjak e dhja. E di qa bom kujton kjo dhani. Fëmi? Kur isha unë fëmi, 6-7 vjeqe dhe babaj imi ishte me blektori në Berat, në malet e Qorogjafi, Terpanit. Esh një varg male në... Mali të morit e shkëtu, mali të morit e shkëtu edhe varg male tona janë këteja. Edhe vija me dele dhe gjeja më e parë që do vija, sa të vija të baba im, të provoje njërë kosin. Po sa ko meresh me blektorin? Po kam që 14 vjeqë, sa kam baro është kasën e te. Ishte babaj, ishte babaj blektora, po... Sot jam 50 vjeqë, bëne logaritë, sajve. Na gjitha këto... 36 vjetë. 36 vjetë meresh. 2 shtërije dhe një në Greqi edhe 33 vjetë me këto. Me këtë zanat jam marë. Në këto male këtu, do më thënë... Këtu kam 16 vjetë këtu pasaj, kam bredhur gjithë jugun. Gjithë jugun. Se kemi një kulot për shumull. Shtektoni, do më thënë, a këtu deri në... Po. Në verës vini në... Verës vemi lashtë, në malë tonë, në fshatë. Në Golem Gjirokastës. Golem Gjirokastës, ati është natyra që më ndryshe e ka. Shumë më ndryshe. Kurse këtu... Këtu vinë për dimrit, muajt e dimrit, nga djetori dhe një qëshore. Po, me prodhimi që meni qumshin, qa e bëni atë qumshin?
E po e merë bagjua. E shesëm bagjua e bim dhe djathë për... Thjesht për nevoja tona, familjare. Po kur vjen pasaj, kur afrohet vjeshta, bëni edhe këshu, produkte tjera, bëni... Po, bëjmë atë salsë e kosit, në kaqup ti, i thuan. E bëni në lëkur, atë? Lëkur. Si në kote parë, ha? Po, po. Po mirë, i bën ti vet, apo i bën edhe nusja jote, vroja, familje? Të gjithë familja i bën, po u i bëj vetë, se... Verë nuk e kemi familje lartë, tani ndimër e kam këtu familje, se jam këtu me shtëpi me qirau. E lëm Bejlashin me qëtsin e ti dhe me brengat e ti profesionale. Puna e ti e palodhshme, është vazhdimësi e një zanati qëli është në zhdukje e sipë. Vazhdojmë rrugën dhe ndalojmë tek delet dhe toka e qaqanë. Kudo vesh? Hajde mo kaqy do, kapri një ti. O kaqy. Hajde, do një ti. Hajde, kapri. Trrr. Hajde, pas kemë të mbojë. Trrr, vaj. Ik. Ok, ku dhe të brada? Ne. Në momentin. Në momentin, ta shqipo. Në mbatite, një gjatë. Hajde, trrr, shim. Trrr, shim. Qani në tregoni pasionuar për natyren dhe historinë e këti vendi që në rrëthonë. Ta ullin t'i ketë të tutë, apo i ke... Të mitë nga liti 7501, ullin. Ullin? Ullin, këtu është një loj si kurish pushuri i parë me beratin. Po pse e ka emrin Pandalemon për shakën? Pandalemon, tani të themo historikun, është shkruare në Greqi, të parët ka shkuar Pandi. Pandi, po? Ka qenë fshati Krishter, po. Edhe ga i Krishter tani... me kohën e Turqis, u ka këthirë tani, edhe e ka marrë Pandalemon. Që ka pato jo lemona, jo portokale, jo ga këto, e ka marrë Pandalemon. Pandi do me thënë, edhe limon. Di, ashtu e emra. Edhe e ka marrë Pandalemon. Ka dhe limoni e portokale, ato e do venë? Limone, portokale, mandarine, ga këto Clementina që a i thonë. Ka këtu janë bloqet atë ishë rezervuari poshtë, shumë vëndi pasur do me thënë atje, që imbulon rezervuari, të tërë mundimet do me thënë të fshatit, kalojnë që jashu rezervuari. E? Sa banori ka? I ka tjenë që. Fshati ka rreth 130 familje, 130 familje, po tashti janë larguar, nuk ka, dhe me thënë, rreth janë 90 familje në të egzistojnë, në fshatë. Qo i puna mu batë në fshatë. Ja e ti një mikrotime dhe ti. Ej! Udhëtimi vazhdon dhe gjurmët historike në kujtojnë të kalurën tonë çdo ditë. Po, shumë bukuri këtu. Qengër ka shumë bukuri, Qaqanë.
Po mirë, qa ka qenë kjo këtu për para? Se shikoj që ka një kryq, këtu thonë që jemi musliman. Këtu para ka qenë kish. Ka qenë e në sistemin socialist këtu, e në 82-shin është prishur. 82-83 është prishur. Edhe kisha e ka emin Ajo Pandos, Ajo Pantalemon. Aja Pantalemon, po, pra ndaj vjen edhe emri Pantalemon. Është edhe shkruar, regjistruar në Athinë, e shkruajtur. Është me dokumenta, me të gjitha. Është kishe vjetër. Diku këtu tani, diku këtu, se këtë pjesë nga ligji 7501, po, e ka marrun këtë. Në kohën e sotme, do të thotë. Në kohën e sotme, po, janë ullinjtë e mi këtu, atje, ki këtu, janë ullinjtë e mi. Po? Edhe erdhën një herë disa pristërinj, erdhën nga Athina këtu, më thanë që të bëj një kishë kosaq me dituar dhe të bëne. Se kjo, nuk është se është qopë, këtu është gjerë shënjë. Edhe të gjë një njeri sot, një njeri, edhe të vitë e bëj se toka ishte imja, të heqë nga ligji 7501, e le të bëhet, të ja bëj halal, bilet do t'i falë edhe 5 ullin që kam, që janë të mitë, do t'ja falë kishë, po e di që do bëj një diqka... Po do t'a rikëthesh prap këtë... Ashtu, le të bënet, edhe halal t'i kemë fëmit, që janë në për Europë halal, do ashtu, babaj, le të marit, dhe bëj. Dërsa, diku këtu, mos ka pohen tani, është një kur, i shkruajtur kur i këtu, i kishës, po nuk e di tani me... Ishtë shkrojtë e gëdhëndur me gur, nuk e bajmë mëndë mirë se sa është ajo 1800-1923, nuk e bajmë mëndë mirë numërin, po që ishtë gëdhëndur. Dërsa kishën e bajmë mëndë tunë, jo moshatarët që janë më të mëdhenjë prej meje, ka qenë kishë shumë e bukur, sistemi që ka qenë atëre e prishin, s'kin tani zgjenë në një fond që të kemë s'kam mundësi që të bëjë. Do të vetë edhe, shqyqirë makar të bëhet, jenë që këtu. Unë besoj se do jetë edhe në arkivat e kishave shqiptare, ajo nuk... Nuk di, nuk janë futur shumë, po atje e di shumë bukur se vajti quni, se në Athinë kam quni, në vajti soti. Do rikëthet, do rinjallet prapë, do më thënë, ajo dëshira juaj e fshatë. Isha Allah, zoti dhe vdorë edhe e bëftë, mos më të mila që ka qenë. Lëmë të goje. Hajtë urdro. Unë këtë lokali që kam marrë dhe e shve në punë, kam punësuar të gjithë fëmijët, një për mbesa dhe gati 25-30 punëtorë. Andaj jam shumë i kënaqur që kjo punë ecën mbarazi në qytetin e Sarandës. Ky dokumentar dhe të jetë si inspirim, shpresë madhe që edhe shqiptarët tjerë që janë katandisur në përbot të kthehen në tokën e vetë, të ndërtojnë vendin e vetë, të ruajnë me gjelozi kulturën, traditën shqiptare, aqë shumë të pasur. Larguam dhe pas nesh lam njerëz bujarë, që në punën e tyre ditore mprojnë natyren me një pasion aqë të zjarë. Jam e kënaqur që fëmijët e mi janë të punësuar të vëllezërit e mi. Oh,